Me ftesë të Federatës së Futbollit të Malit të Zi, futbollistët e klub futboll Shkodra të kategorisë 12 vjeçarëve janë pjesëmarrës në turneun prestigjioz në Mal të Zi, Mimoza Polino Cup 2022, të drejtuar nga trajneri Rudi Piraniqi. Futbollistët e vegjël të klub futboll Shkodra në ditën e parë të aktivitetit kanë zhvilluar dy ndeshje, të cilat i kanë fituar që të dyja. Po Marak Skuteri ka qenë ballafaqimi i parë për klub futboll Shkodra. Një takim ky i dominuar plotësisht nga futbollistët shkodranë, të cilët në përfundim të ndeshjes kanë fituar me rezultatin 2-5. 12 spikatorit në këtë ndeshje kanë qenë futbollistët e klub futboll Shkodra, Erion Vajushi dhe Omar Gucia, të cilët shënuan nga dy herë në portën kundërshtare. Me shumë sukses në klub futboll Shkodra ka qenë edhe takimi i dytë, ku edhe pse kishte përballë një nga skuadrat e njohura të grupmoshave malazeze, Igalo, futbollistët shkodranë kanë arritur të fitojnë me rezultatin e pastër 12-0. Për këtë fitore ka menduar Omar Gucia, i cili realizoi një dopjet në këtë ndeshje. Turneun Mimoza Polino Cup 2022, që po zhvillohet në Mal të Zi, vazhdon edhe me takimet e tjera, ndërkohë që klub futboll Shkodra është renditur e para në grupin e saj, duke qenë edhe pretendente kryesore për fitimin e trofeut.